Prej pedonales në hyrje të qytetit, dyshja e mirënjohur e Atletikës Shkodrane dhe asaj shqiptare Izmir Smaila i Vildan Tufi tashmë stërvitet në betonin e pistës së stadiumit Loro Buriqi. Megjithatë, objektivat e kësaj dysheje nuk ndryshojnë synimi i radhës për të arritur suksesin në kampionatin ballkanik dhe atë evropian që do zhvillohen këto ditë në Beograd. Atleti Smaila është i bindur se edhe në këto aktivitete do të ketë rezultate të larta. Besoj për këtë gol si ka lej, ishte një rezultat shumë i mirë, to e krahasuar me vjetin 52 cm. Më mirë. Përse për këtë kampionatit ballkanik, aty është shpresë për medalje të ardhme. I kam tëra mundësitë për medalje pari. Po finalja nuk diskutohet, unë jam duke pretendu zonën e medaljeve, si në Europian, si në Ballkanjat. Sepse pa gjendjen fizike edhe rezultatet që kanë dhënë të tjerë, besoj që do e arrij. Edhe trajneri Vildan Tufi ka shumë besim tek suksesi, besim që ai e beson tek puna që po bëhet në stërvitje dhe tek forma që ky atlet ka aktualisht. Komoditeti që kena gjetë mrena ambienteve të stadiumit, ne i ka plëcu spakut 50% asaj qëfar kërkohet, dhe këte e tregunin garat e para dimnore që zhvillume në Elbasan. Me këtë formë sportive që ka Izmiri, do të ketë se zban do të jetë në treshen e nuk pa thamë edhe medaljen e arë, po me medalja i do të vinë Shqipëri. Dhe në që ose do tjetë për sëri të 8 metrëshi, pa tjetër që është një medalist. Dhe mas dy jave, më dhe kemi për sëri një duel shumë të fort, që janë sportistat më të mirë të Evropës, që zhvillohet po në Beograd me datë 5 mars. Kështu që edhe atje, Izmiri ashtu si në Evropianin, do të mundohet për finalistë, ja botërorë. Viti 2016 ka qenë shumë i mbarë për Smailain, megjithatë për këtë vit duket se premisat janë për të tjera rezultate të larta, për rekorde kombëtare, por edhe me medalje në arenën ndërkombëtare.